Por nuk dola pa prit mas tu, ne morëm vesh në fillim që do ta duar trokasin pa Kriselën, a? Faleminderit. Nuk jam i kënaqur as unë as Kriselda, sigur. T'japim një përkraje më të fuqishme, është për herë të parë në Kosovë. Shkoj, natyrisht. Fjolla, do të ndash edhe një çmim, por çmimi në vazhdim që do të ndahet është për herë të parë ndahet në Zhurma Awards, në këtë festival që mbahet çdo vit, organizuar nga kompania e madhe Ziko me profaqësi në Gjilan. Sonte do të ndahet çmimi për çiftin më të bukur që kaloi dhe defiloi në tepiun e Kuq. Ke kënaqësinë të japësh të çmim? Mirë, shohim se ku do të shkojë çmimi. Ti do ta themi të tre, fjolla, lutem. Dhe fitues janë? Çifti në fjalë është jashtëzakonisht i njohur. Blero dhe Teuta Krasniqi. Zotë jemi gjeloz natyrisht, një fitues është në mesin e shumë njerëzë. Faleminderit, me të vërtet bëfa si se kumprit me dojnë sot në skenë. Pak interesante, në një mbrojmje ku zakonisht përblehet pra puna një vjeqare artistëve, me fitu një epitet si qifti maj mirë, përshka këtë kjo besoj që është një epitet nuk është problem, sepse s'kemi qenë në garë me asken. Mirë po, me gjitha te qenë ka një ndjesi shumë e mirë, me qenë qifti maj mirë, edhe kjo po besoj që është falë dhe dashurisa dhe respektit që kemi për njëri tjetrin. Faleminderit. Dhe po shpresoj që mbas edhe nga ky epitet kemi filluar që të bëhemi edhe një model për çiftet e reja. Faleminderit shumë edhe një puthje për atë që i ka dhënë kuptim plot jetës son, vajtës son Tarës. Faleminderit. Ky çmim ishte një befasi edhe aty qysh femra më e mirë se unë vetëm e shoqëroj gruntimin, kështu që kjo është më e bukur. Faleminderit. Okay.